Duke qenë se në 2025 kishim shumë zjarre, vullnetarët për atdhe të pastër ka vite që mbjellin dhe pastrojnë anekënd Shqipërisë, që është një bashkëpunim i shqiptarëve në Shqipërinë e Epërme, nga Prishtina, Peja, Ferizaj, Gjakova, Kaçaniku, Drenica, e qytetet tjera, Prizreni e me radhë, dhe kemi pastaj nga gjithë qytetet tjera të Shqipërisë poshtme. Nejdet, nga ke ardhë sot? Nga Gjakova. Gjakova. Po ti? Gjakova apo Pjetërshani Gjakovës? Ah, po ti? Nga Gjakova jam. Edhe Gjakova. Po ti? Unë Përmeti. Përmeti, hajde. Ti nga Sukthi? Apo Dibra. Po ti? Lushnja. Lushnja. Po ti nga ke ardhë? Përmeti. Përmeti, hajde Përmeti. Korça. Korça. Kështu që, siç e shifni, jemi nga e gjithë Shqipëria. Etnike natyrale. Merita është, më duket, më e moshuara e grupit. Mos më thuj. Shumë more. Mos më thuj. Dhe ja, duke mjell, po, a, po kjo këtu a lezeti, pra. Gërshër, po. Pak, nga keni ardhur ju? Po. Na kena ardhë nga Prishtina. Prishtina. Kush është nga Ferizaj? Nga Ferizaj. Nga Divjaka, Altini. Po. Nga Tirana. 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 Këtë njoh se është nga Pjetërshani Gjakovës. Kështu që Irfan Flamurtarin kush nuk e njeh? Kribac. Nga ke ardhur? Ferizaj, ja dhe Ferizaj. Ja dhe prej curajve tepërm. Nga kini ardhur? Dibra. Nga Mati. Mati. Tirana. Ferizaj. Ferizaj. Zvicra. Nga ke ardhur? Nga ke ardhur? Mixha i Dritonit jam. A, mixha Driton, nga ke ardhur? Nga Ferizaj. Ferizaj, edhe i thuhet Dritonit i bën fala shumë thuj. Herë Pa tjetër. tjetër Thuj të kemi thuj. Pa tjetër, pa tjetër. Hajde, faleminderit shumë, faleminderit. Nga ke ardhur? Lora? Ti? Nga Kosova. Kosova, çfarë qyteti? Ferizaj. Ferizaj. Po. Nga ke ardhur? Shkoda. Nga keni ardhur? Nga Shkodra. Shkodra? Nga Prishtina. Prishtina. Randi? Nga keni ardhur sot? Po tani nuk po gënjejmë, po të gënjejmë që nga Tirana. Hajde. Suseriona. Edhe kjo thot nga Tirana, ti Ira? Përshëndetje, Nga cili qytet ke ardhur? Qyteti i Gramshit. Gramshit. Nga ke ardhur sot, Ode? Shkodra. Të paqim. Edhe ti nga Shkodra? Nga Shkodra, po. Të paqim Samalit. Aurora nga Shkodra. Po tjetër, nga Shkodra bashkë me 45 naturalista. Naturalistat Në ri, më të mirë prej krejtve. prej të në shkollave qytetit Shkodrës. Shumë bukur.